para një jave ne kemi marrë nga Ministria Arsimit dhe Sportit, kemi marrë një letër e cila referon për zbatim ndryshimet ligjore të fundit të ligjit për sportin. Në ndryshimet e fundit të ligjit për sportin, u kërkohet të gjithë pushtetit qendror dhe pushtetit vendor, të dyja institucioneve, po themi institucioneve që administrojnë dhe financojnë klube sportive, jo vetëm shoqëri, të mund të kryejnë proceset e shitjes, ka një ndryshim mes privatizimit dhe shitjes, pra të proceset e shitjes në bazë të legjislacionit në fuqi. Me ardhjën e këtij dokumentacioni, ne sigurisht që kemi qenë të gatshëm dhe kemi është dokumentacion që ne kemi prej kohësh të gatshmet, është referuar, është bërë dhe publik, bilancet janë aty dhe ne kemi përgatitur edhe me ekspertizën që kemi pasur dokumentacionin për katës, relacionin dhe projektvendimin për shitjen e klubit të futbollit Vllaznia, shoqërisë aksionere, ashtu sikur se ligji e parashikon 100%. Sigurisht ne kemi pasur diskutime para se të dilte ligji, nëse Bashkia Shkodër do të dëshironte të edhe do të merrte edhe përgjegjësinë, sepse është edhe në fund fundit është pjesë asaj që është publike. Medaljen e ligjit nuk ka më ekuivoke, kjo është e detyrueshme tashmë dhe kemi vendosur që të jetë një procedurë e hapur me ankant, mund të ishte me përzgjedhje, por ne kemi dashur që vërtet i japim mundësinë të gjithë atyre që konkurojnë të mund të marrin pjesë duke përfshirë jo vetëm ata që janë të interesuar sot, por duke përfshirë edhe ata që kanë investuar më përpara tek Vllaznia, duke qenë pjesë e sponsorizimit, apo pjesë e reklamave, apo pjesë e gjithçka që ka qenë kontribut edhe in kind, pra në natyrë, apo me veshje, apo me produkte të tjera gjatë gjithë këtyre viteve, që kur shoqëria nga viti 2011 është bërë shoqëri aksionere. Kjo është e rëndësishme për të theksu, sepse në fund fundit ne kemi detyrën që të japim mundësinë që të gjithëve që të konkurrojnë dhe ajo që të përcaktoj në bazë të kriterieve ligjore, që do të përcaktoj vendimmarrjen në bazë të procedurës së hapur me ankan, është çmimi më i lartë ofertues. Ne do të bëjmë të mundur që të kemi një procedurë transparente, kjo është shumë e rëndësishme. Kemi sot publikohet në faqen e Bashkisë Shkodër njoftimi për konsultim publik për të gjithë sportdashësit apo shkodrant apo dhe të tjerë që duan të japin një mendim që janë pikpyetjet lidhur me vlerën, që do të thotë ne kemi vlerësuar në bazë të referencës që raporti i vlerësuesve ka dhënë një vlerë limit prej ku duhet filloj ankandi, pra është në bazë të duhet jetë rreth 60 gati 60 milion lekë të reja, por është më saktë shprehur në raport dhe kuptohet që kjo është vlera limit fundore. Më e poshtëmja. Pastaj, gjithë të tjerët janë të lutur, pastaj që të jenë të shprehin interesin. Bazuar në dokumenta teknike dhe në ofertën ekonomike. Kjo është procedura. Kuptohet që kjo është një diskutim për të bërë me të gjithë, prandaj ne përmes një pyetësori Bashkia Shkodër do të jap mundësinë që të gjithëve që të shprehen dhe duke shkuar në një rezultat që mund të jetë një mesatar asaj çfarë ne mendojmë të gjithë. Dhe angazhimi i të gjithë shkodranëve, edhe i sportdarësve, edhe atyre që kanë edhe interes direkt, pse jo, për dhënë një mendim teknik që do të filtrohet nga studiot e ekspertëve për të përfshirë në procesin e asaj që quhet shitje e aksioneve 100% në masën 100% të shoqërisë aksionere klubi futbollit Vllaznia. Mund jenë disa kompani që mund ta blejnë apo procedura i jep mundësinë që disa kompani, një subjekt apo disa subjekte, këtë e përcakton ligji, të mund të marrin pjesë në procedurë. Ata do duhet të bëhen bashkë për të konkurruar përmes një kontrate që angazhohen për të marrë pjesë. Dhe sigurisht procedura pastaj përcaktohet. Unë mund ta them të gjithën tani, por mendoj që është do të jetë shpallur dhe do të mund të hulumtohet mbi të gjithë procedurën ligjore që gjithë secili përpiken që gjithë secili ka interes. Ka kritere të tjera përveç çmimit ofertues? Sigurisht, këto kritere mund t'i gjeni të afishuara në faqen e Bashkisë Shkodër, në një lidhje përkatëse në faqen web dhe sigurisht edhe mund të jepni edhe mendimin tuaj për kritere që sigurisht duhet të jenë ligjore, nuk mund të jenë të tjera, sepse në fund fundit procesi ndodh, ngarkohet Bashkia e Shkodrës për ta bërë këtë, por procesi bëhet përmes Agjencisë së Prokurimit Publik në njoftimin për katës, ashtu sikur se ligji e përcakton në një konkurrueshmëri kur shpallet një ankant me procedurë të hapur.